Përshëndetje të dashur miq. Sot është një ditë e bukur, por edhe e veçantë. Disa fëmijë do të jenë prezent në shtëpinë të moshuarve në Prishtinë. Arsyeja e ardhjes është se ata sot do e mbajnë një koncert aty. Sa ide e bukur dhe mjaft e qelluar. Përshëndetje shumë të nderuar banues të shtëpisë së moshuarve në Prishtinë të pranishëm. Jemi të nderuar që sot të jemi para jush. Unë jam Nar Glabuda dhe para jush jam 10 artistës së armës të cilët do t'ju argëtojnë me vepra të ndryshme muzikore. Të gjithë këta artistë të rinë janë zënës të shkollës së muzikës Prenk Jakova në Prishtinë. Ideja këtij koncerti është e shokut tim të klasës F Eminit, i cili më marr mësimet për kitore nga profesori Denis në shkollën e muzikës. Profesor? Përshëndetje gjithë me se keni arë. Herë që pandemis kishtë parë një kronik televizive, ku shije se si ju dhe të gjithë të moshuarit të botë, po kalonin një të vështira. Ky qast ishte dhe pikë nisja e idejës për këtë projekt. Hefi në atë kohë ishte 8 vjeçar, pra në atë kohë Komuna e Prishtinës, Drejtoria e Kulturës, u mori vendim të ambështes idejën e tij. Kështu Hefi do të u bë fëmija e parë, i cili në moshën 15 vjeçare do të u mbështet në një projekt të tillë. E përgëzojmë Hefin për idenë ti dhe pa humbur kohë e ftojmë atë që ta hapë koncertin e sotit, dëshirojmë dëgjim të këndshëm. Përshëndetje shumë,
Ashraze, përshëndetje. Përshëndetje. Më tregoni, si unë dihet sot me këtë koncertin e fëmijëve? Shumë jemi të kënaqëm. Edhe jemi mërzi, edhe jemi kënaqë. Ju falenderoj shumë që keni gjetë kohë, keni orë me na vizitu, ju karon menë dhe ju jeni, dhe ju keni prindë që ma mërmendja. Dhe fëmit u ndonë shumë të knaqën, sepse thanë që i pan reagimit e juja, ftyrat e buzëqeshura, dhe ata thanë se do të qofin se dhe në të ardhmen do të bojnë diçka për ju. Faleminderit shumë, unë për vete, jo unë e gjithë jemi shumë të knaqën, shumë të lumtën, shumë kemë qef me ardhë me na vizitu dikush, jo me na pru, po, kena gjithë shka, veç me na vizitu ditë. Me ardhë dhe me bisetu me ju? Po, me ardhë me na vizitu, me. Se sështë puna veç dhurata, ama ma shumë kemë qef me ardhë dikush që shtu me na vizitu, e na kanë knaqë këta fëmi zote ju dha shëndet e fatë e gëndoritën jetën. Na kanë knaqë shumë. Andet. Dhe faliminerës për ata që i kanë mësu, ata profesor, e për ata prindë që i kanë këta fëmi, e këta fëmi që i janë kaqë, kanë lumëturi, kanë... Pa, shumë jemi të knaqë. Zonja Gjevrije, përshëndetje. Përshëndetje. Më të regoni, si ka lusot këtë koncert me fëmit? Mirë, bëllë, mirë, janë knaqë, që e t'ju është për blefë, na kena na mërë mollë me, po fëmi më rëgjitëm. Po, po. Kena qërë. A ju për qëj koncerti? Mirë, bëllë, faliminerës. Po, këta fëmijë në ardhëmja e Kosovës dhe besoj që... Po, në ardhëmja, në rrugë kër isha, këm qërë me po fëmi. A keni të shi që të vinë prapë njerëzit ju vizitojnë, përveç fëmijëve të tjerët? Kena, kyshja, veç me në orë të kush mi po, na, kena qërë, mi në rrugë pak. Zora Nazire, përshëndetje. Përshëndetje dhe ti. Si unë ditë sot gjatë koncertit fëmijëve? Në njërë shumë. A ju pëlqyen fëmijët? Jemi të kënaqur. Me fëmijët. A ju pëlqyen fëmijët me instrumente? Po. Si u ndive sot? Sot jam ndi shumë mirë, sepse ka qenë edhe audienca shumë e mirë. Edhe muzika më ka pëlqyer shumë. Dhe kjo faktikisht ka qenë një koncert që ju e keni organizu bashkëpunim me Hefin të shtëpjet moshuarve. Po, edhe kjo më ka pëlqyer shumë, sepse edhe të moshuarit kanë dëshirë për muzikën, për artin e tjerë. Edhe kur po flas me të moshuarit, po më thonë se janë të lumtur që keni ardhur ju dhe keni vizituar, sepse po thonë që ju jeni ardhmëria. Do të vini përsëri në ndonjë koncert tjetër? Po, besoj që vi. Shënd përshëndetje. Përshëndetje. Tregom si u ndive sot këtë koncert. Unë u ndiva shumë i kënaqur edhe shpresoj që të gjithë të moshuarit i kemi bërë në të kënaqur me muzikën tonë. Unë besoj që keni kënaqur shumë sepse fytyrat e tyre janë duke buzëqesh edhe po thonë faleminderit që keni ardhur me na vizitu. Unë shpresoj që këtë lajm ta shohin të gjithë edhe unë i them s'ka përse. A mendon që ndonjëherë tjetër prapë me shokët e tu mundesh me organizu diçka tjetër me ardh këtu? Po, besoj po. Urojmë gjithë në të ardhmen me projekte të tilla të jemi sërish në mesin tuaj. Jemi mirë njerëz për kontributin dhe punën që e keni bërë gjatë gjithë jetës ju të ndëruar që ne si fëmijët nipat dhe mbesat e juaj të kemi një jetë më të mirë. Dua me të uru mas pari për koncertin, mandej për idenë edhe ti e fëmiju i parë që ki fitu projekt në Komunën e Prishtinës, apo? Po, faleminderit shumë. Qështë ka lindë ideja për këtë koncert? Po, kom pa në lojme do të full për shtëpijën e pleqve, edhe tani i kom thon mamit ata vaj një koncert aty, edhe i ka thon ide shumë e mirë. Po, pra të dashur miq, besoj që duhemi gjithë ne të kontribuojmë këtë rast për komunitetin e më të moshuarve edhe ta kemi Hefin si shembull, apo kam të drejtë? Po. Qysh u ndive ti dhe shokët e tu? Mirë, po pak u stresuam, po. Mandeun e bora një bisedë me të moshuarit dhe ata më thanë që u ndin shumë të kënaqur, edhe të falenderojnë ty, po i falenderojnë edhe shokët e tu, edhe thanë mos na harroni e jani prapë në vizitë. Do të vini prap? Po. Hef, madorën, bravo qoftë dhe falimderit e njerë. Falimderit. Dhe këtë kemi vëllahun e vogël të Hefit, si kje emrin? Rejemini. Rejemini, atë pëlqej koncerti sot? Po. E ti kur të rritesh, a kemi shku me ndonjë instrument? Po. Cili instrument pëlqen mas shumë ti?
Gitarja. Ah, do me thoni, do më bo si vlau i madhe, ti gitarist i vogla? Po. E mande i bashka kemi me bojo dhe një koncert? Po. Falim detre. Dhe pas kesh setrën shumë të bukur.